Sot kemi mbledhur tryezën e koalicionit opozitar me të gjithë partitë aleate të këtij koalicioni për të bashkëndarë me ta agendën qytetare dhe opozitare të aksionit politik kundër kartelit drogës. Kemi konkluduar në një mendje për ngritjen dhe institucionalizimin e një aleance kombëtare kundër drogës, e cila do të jetë në ballë të protestës popullore dhe të aksionit opozitar dhe mbar qytetar kundër drogës, i cili do të intensifikohet ditën e premte me protestën para kryeministrisë, para selis së njeriu që është sot përgjegjësi numër 1 për situatën e paprecedent të krijuar me trafikun e drogës. Situata sa vjen dhe rëndohet. Sasitë e drogës që kapen ditë për ditë, jo nga policia shqiptare, jo nga doganat shqiptare, jo nga organet shqiptare të zbatimit, por nga ato të fqinjve, shtohen. Vetëm para pak minutash, u njoftuam për kapjen e një sasie të madhe të drogës përsëri në Itali. Kjo situatë në vetvete kërkon një reflektim me njëhershëm dhe marrën e përgjësive. Por përbat sa situate, Kryeministri Rama dhe kupola ti, jo vetëm, që nuk po tregojnë asnjë përgjësi, por po vazhdojnë të shërbejnë si mburoj dhe mbështetje për krimin.